Ka prodhim shumë ma të mirë se parcelat tjera, edhe gjethen shumë ma të madhe edhe me, si me thanë, ma të trashë, shto. Simjet kena përdor një spërkat gjethore, Nutri Viv, e ka dhënë shumë rezultat të shkëlqyer. Bima duket shumë e mbarë. Këtë vit ka dhënë shumë ma rezultat kjo spërkatja gjethore, shumë ma cilësore në prodhim. Kjo spërkatja është shumë e lehtë edhe shumë e mbarë.